Le orta në këtë gjendje I publikon vjehrit. Le orta Jakupi është reja këngëtare së njohur Shyhret e Behlulit. Shpesh ajo ndoni moshe të ndryshme nga përditshmëria e saj dhe të të afërmeve të saj. Së fundmi në Insta Story ka publikuar një foto të vjehrive. Shien se bashku në veshje sportive, derisa Learta ripostojnë Insta Storyn e saj fotografinë e tyre së bashku. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja rreth showbizit.